ishte një nga qytetet në të cilat policia e Kosovës nisi një aksion për fajde. Pikrisht në Podujev, në një lokal që kamuflohej si bilardo, zhvilloi edhe veprimtarie jashtëligjshme, të cilën e ushtronin babe bir me inicialet B.M dhe A.M. Aksioni përfshiu edhe Prishtinën e Vushtrinë. Megjithatë, për asnjërin nga këto nuk u dha informacion se kush ishin personat e përfshirë, vetëm u konfirmuan se u ndalën 4 persona. Është realizuar një aksion ku janë kontrolluar dhe bastisur shtëpi dhe lokale përcjellëse në lokacione të ndryshme, konkretisht në qytetin e Prishtinës dhe Podujevës, për shkak të dyshimit të veprave penale, fajdeja, shmangja nga tatimi, detyrimi, organizim i skemave piramidale dhe bigjozit të paligjshëm. Lidhur me këtë aksion, me vendim të prokurorit të shtetit, janë ndaluar 4 persona të dyshuar në kozgjatje prej 28 orësh për shkak të dyshimit të bazuar të veprave penale të lartësekura. Për aksionin ka shkruar edhe i pari Ministrisë së Punëve të Brendshme, Gjelal Sveçla. Ai madje njoftoi edhe për 2 aksionet e tjera që po zhvilloheshin njëkohësisht. Nga mëngjesi hershëm janë duke u zhvilluar 3 aksione nga drejtoritë ndryshme të policisë së Kosovës. Krimet ekonomike në ndërmarrjen publike banesore, krimet e rënda janë duke zhvilluar aksione kundër fajdeve dhe krimet kibernetike për mashtrimet me kartela bankare. Angazhimi ndaj çdo lloj krimi do të intensifikohet për gëzoj departamentin e hetimeve për secilin rezultat të arritur. Prokuroria themelore Ferizaj gjatë ditës tha se do jep informacione shtesë, megjithatë deri më tani nuk e ka bërë.